Mirë mëngjes, jemi përsëri së bashku për të ndarë informacionet e këtij mëngjesi. Fillimisht me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme që kanë mbritur në studion ton dhe më pas nëpërmjet numrit ton të telefonit 045 620 601 kemi mundësinë të sjellim këtu informacionet më të freskëta nga jeta jone e përditshme. Gazeta Panorama sjell titujt të rindërtimi, gati 1669 banesa të reja, për zgjedhja e përfituesve, shorti. Familjet në kombinat të prekura nga tërmeti 26 nëntorit do t'i marrin shumë shpejt 1069 apartamentet e tyre të reja të ndërtuara nga Bashkia e Tiranës. Lajmin e bëri të ditur kryeministri Edi Rama, i cili u shpreh se këto hapësira të reja çlodhëse me parkingje dhe ashensor do t'jepen për 1069 familje. Rama bëri me dije se së shpejti do t'hidhet shorti dhe kryefamiliari përfitues do të marrë në dorë çelësat e apartamentit të ri. Po dje, kryebashkiaku Erjon Veliaj inspektoi punimet për pallatet e reja, ku njoftoi se pas gushtit do të hidhet shorti për shpërndarjen e banesave. Komisioni që mbikëqyr drejtësinë, debatet mes Partisë Socialiste dhe opozitës tek integrimi. Shoqëria civile kërkon shpjegime si do funksionojë. Komisioni posaçëm veç premtimeve për të nxitur luftën ndaj korrupsionit do të rast në seansa dëgjimore krerët e drejtësisë. Pas 6 ditësh në intubim, avokati transportohet me avion në Athinë. Vendimi i mjekëve për gjendjen e tij. Sokol Mëngjesi u dhunua për gjyqin e pronës. Tre agresorët e ndenë arati. 5 vjetori, shoqata shqiptaro-amerikane zbatuesve të ligjit feston me natën gala të çmimeve vjetore. Një opinion nga Ben Andoni titullohet A është irracionaliteti një lloj realiteti në Shqipëri? Në këtë shkrim ndër të tjera thuhet: A është racional sistemi demokratik ku jemi? Ofendimet, konfliktet, vrasjet apo ekonomia e pakontrolluar nuk ka prodhuar mirëqenie. Shqipëria mbetet me të ardhurat dhe fuqinë blerëse më të ulët në Evropë sipas Eurostat. Të ardhurat për frym në raport me prodhimin e brendshëm bruto ishin sa 34% e mesatare së bashkimit evropian. Ky tregues është më i ulti në Evropë. Të dhënat për Kosovën nuk raportohen dhe 40% e buxhetit jepet thjesht për të ushqyer. E me gjitha të, ne vazhdojmë të përcjellim të njëjtën udhë, shkruan Ben Andoni në faqet e gazetës Panorama. Nga Edison Ypi vjen shkrimi Rotull Babajt, është një reportazh mjaft interesant i bërë në zonën e Skraparit dhe të Malit Tomor. Nga Adri Nurellari botohet shkrimi Iluzioni i mrekullisë turistike në Shqipëri, miti i propagandës dhe realiteti i fakteve. Kjo qeveri ka interes të pompoj në maksimum idejën e kampionit të turizmit, si një arritje të sajën, sidomos tani që po futemi në një vit elektoral, nënvizon Adri Nurellari dhe vazhdo më tej. Qeverisë i intereson të ushqej prallën e marshimit të turizmit edhe për të furnizuar sektorin e ndërtimit, i cili sjell jo vetëm taksa për shtetin, po dhe përbën një burim të majm rrishfetesh, si edhe një destinacion të favorshëm për pastrimin e parave të krimit dhe korrupsionit. Ky gjoja suksesi nevojitet gjithashtu edhe për të fshehur dështimet të të gjithë sektorët e ekonomisë dhe shërbimeve publike, braktisjen masive të vendit dhe skandalet e panumërta, shkruan Adri Nurellari në faqet e gazetës Panorama. Nga Auron Tare vjen në shkrimi Marshimi Jul Qezarit për gjatë vjosës. Nga Butrinti në Beirut, në gjurmët e legjoneve romake dhe apartamentin e Kim Philbit, si e mbrojti agenti Enverin. Nga Hajri Sheu, në rubrikën Libri, vjen shkrimi Nuk është vonë të lësh një fjalë. Katjusha Pogaci fletë për para letrës së banë. Legalizimi, lista me tokat pa tituj pronësia, si regjistrohen në kadastër, janë të gjithë tituj të faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Fjala në faqen e parë tituj, opozita me protest shëtitse, Berisha nga balkoni, Rama të dorhiqet. Opozita ka kërkuar dje në përmjetish kryeministrit Sali Berisha nisjen e protestave masive deri në dorëheqjen e Ramës dhe krijimin të një qeverie teknike. Protesta edhe para parlamentit pas transmetimit të reportazhit investigativ të Rai 3, kundër të tjera kishte edhe dëshminë e zëvendës kryeministrit Arben Ametaj që hodhi akuzën ndaj Ramës për lidhje me mafjen dhe pastrimin e parave.
reagon Rama për Ahmetin. Nuk janë njerëz që duhen marrë seriozisht, por vetëm mund të mëshirohen. Pyll pa derra nuk ka. Mediat italiane lumë parash për qendrat e emigrantëve në Shëngjin. Përveç 850 milionëve të buxhetuara tashmë për ndërtimin dhe menaxhimin e qendrave në Shëngjin dhe Gjadër për 5 vite të ardhshme, ka mbritur kontrata për një anije private që do të çojë emigrantët nga Mesdheu në Shqipëri. 13.5 milion euro do shkojnë vetëm për marrjen e qira për 90 ditë të një anije me ekipazhin e saj. Ç'po bëhet në Shëngjin dhe vizita e Melonit dhe Ramës këtë të mërkurë? Një koment nga Edison Hypi titullohet Rotull Babait. Në këtë shkrim fillon në këtë mënyrë. Rruga e asfaltuar për të rënë rotull babatomorit kthen majtas pak para policanit. Asfalti është shpikur për të vajtur në për restorante. Asfalti nuk është shpikur për të vajtur në për faltore. Aq më pak për të rënë rotull një shenjtori si Abazaliu. Nejse, rruga gumëzhin nga turista me foristrada, vetura, nga 5 nga 6 motocikleta, biciklista me çantë shpine, këmësor besimtar të kesin të krusur me një shkop në dorë. Merë me vete sa qirinj t'i kesh për t'i ndezur në vëndet e shenjta ku jetë duke vajtur. Fillon në reportajë Rotull Babait i shkruar nga Edison Hypi që botohet në brëndësit e gazetës Fjala. Në faqen e partë të kësaj gazete vjojnë titujt e tjerë. Analizë, socializmi nuk është një fjallë ndyrë. Një opinion titullohet Shqetësim dhe debat mbi islamizmin pas sulmit në Mannheim. Në brendësit gazetës Fjalës sot është suplementi histori. Nga këtë suplement veç është shkrimi Leonard Veizit, Lorenzi Arabis, aventurat e një misionari britanik në lindjen e mesme. Të janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Fjala. Gazeta Telegraf, strategjit antikorrupsion, lokomotiv apo vagoni fundit. Ky është titulli i një analize nga Zef Preçi, ekspert i ekonomisë. Hartimi i strategjisë antikorrupsion në Shqipëri bëhet për ta manipuluar korrupsionin me emra të kompanive ndërkombëtare, por që janë me kosto të mëdha për buxhetin e varfër të qytetarëve. Korrupsioni është derivat i ushtrimit të pushtetit me forma të sofistikuara, gjoja për interes publik, të gjoja të politikave zhvillimore apo të integrimit në Bashkimin Evropian e tjerë. Ku kuvendi, altari kombit shndrohet nga vendi debatit në emër të qytetarve në zyrë notariale të paullësive të ekzekutivit për përfituesit e dukshëm dhe të padukshëm të akteve korruptive. Banka e Shqipërisë i hapi rrugën MCA-s duke pajisur me patentën e rrjepjes së 100.000 qytetarve. Ja si Banka e Shqipërisë i shtoi brenda vitit MCA-s mundësinë për blerjen e mbledhjen e kredive të këqija, duke kthyer në institucion financiar jo bank. Flasin Agron Shehaj, Xhelal Mziu, Dashami Shehi dhe Sajmir Koreshi. Banka e Shqipërisë është përgjegjëse për mashtrimin e qytetarëve. Në rastin më të keq nuk ka bërë detyrën, dhe në rastin e pabesueshëm si pjesë e skemës gjobëdhënëse, pasi në të katër kontrollet e ushtruara rezultojnë me nivelin më të madh të rrezikshmërisë. Një opinion nga Frank Shkreli titullohet 10 qershori 1879, themelimi i lidhjes shqiptare të Prizrenit. Nga pajtim Sejdinaj, dilema e votës së diasporës. Vazhdon babzia, mashtrimi me fondin BESA, si mereshin kredi me të dhënat e qytetarve pa dijenin e tyre me kartat e identitetit. Kryebashkiaku Veliaj, në kombinat, bashkia ka gati 1069 banesa të reja për familjet e prekura nga tërmeti. Nuk do ndalojmë punën. Pas aferës e inceneratorve, vullosët plani për shfarrosjen e zonës të Roskovecit. Miratohet ngritja e tecit në tokë bujqësore, banorët, po na helmojnë. Drama shqiptare është popullimit, boshatisen klasat, festa e abetares të Mallakastër u zhvillua me 5 nxënës, shifrat alarmante, sot kemi 28.000 maturant ose 50% më pak se në vitin 2005 kur ishim 56.000 maturant. Rinia po emigron me ritme të frikshme, teksa Shqipëria renditet me plaken më të shpejt në Europë. Aktualitet, emigrantët, ja të gjitha dyshimet dhe rreziqet për marrëveshjen mes Shqipërisë dhe Italisë për qendrën e afrikanëve në Gjadër. Manjani, dalema me 400 punonjës 0% taksa, një i vetëpunësuar 26%. Profesor Gjevat Loshi, Shqipëria s'ka qenë që është dhe çdo të bëhet e Sami Frashërit, manifesti i lindjes kombëtare. Shqiptarët, kombi më i vjetër, zëri i tyre është dëgjuar vetëm pas krismave të armëve.
Mosaic dhe aktualitet, mjekësi, jashtë fare irriton stomakun e personave me gastrit dhe ushqime që duen shmangur, studimi ri për sytë dhe kokën. Ahmed Demaj, shoqata Labëria vlerëson njeriu në punës. Nase Abazi, 80-tori zhvillimi të operacionit Gjermano-Ballist në qarkun e Vlorës. Tinka Kurti, nderi kombit, ne jemi artist dhe zemra jonë është skena. Pëllum Gorica, Gjinari dhe shpati Elbasanit me lule dhe aron pishësh janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita në faqen e parë titujt Gjahilët e mjerimit. Faksimile skandali. Kush janë të pashpirtët që bëjnë para me dhimbje në shqiptarve? Një skeme poshtër mashtrimi me kredite vogla që u kthye në skandalin e madh. Si u vodhën parat në emër të kredis? Si u grabitën pronat për një borx të vogël? Si heshti shteti mbar për vite me radhë brenda një faji kolektiv që nuk shlyhet dot as me strukturën e posaçme antikorrupsion, as me dajak? Premtimi kryeministrit, paga 900 euro në shtet, çfarë fshihet pas lëvizjes së kreut të qeverisë? Paga mesatare ka arritur aktualisht në 87.800 lekë dhe është arritur mesatarisht me 12% në vit, ose në total për 2 vitet e fundit me 24%. Sa ka mbetur nga kjo rritje në xhepat e punonjësve? Gjysmore përpara testit, rrjedh teze anglishtes në provimin e maturës. Këto rrjedhje janë përsëritur ngjashëm vitin e kaluar, kur tezat e provimeve të maturës publikoheshin paraprakisht pak minuta përpara se studentët të futeshin në sallat e provimit. Marrveshja, kontrata 13.5 milion euro. Italia kërkon anijen që do të sjellë emigrantët në Schengen. Kampet e emigrantëve në Lezhë. Të mërkurën vjen Meloni. Punimet për qendrën pritse në Schengen drejt fundit. Të pranishëm edhe karabinierët italian. Zona e Poliçanit, studim me NATO-n për zonat ushtarake. Deklarata e djeshme, Kryemalli konfirmon ndarjen nga Ilir Meta. Intervista e djeshme, a Metaj i skenoi kamera të fshehur me italianët? A ka rënë vërtet Arbena Meta në kurtin e kamerës së fshehtë italianëve, apo ka qenë veti deatori, skenaristi dhe aktori protagonist i kësaj kamere? A është rastësi që ish zyrtari me i kërkuar nga drejtësia shqiptare, jo vetëm që tregoj të i pakujdesëm, duke mos kontroluar gazetarët nëse po e filmonin apo jo gjatë një dreke informale, por në të njëjtën drekë flet me emra personash që si pas ti janë të lidur me krimin organizuar dhe kanë takuar edhe Edi Ramën. A është rastësi që në orët e para se transmitoj emisionin televizioni shtetror italian, në mediat italiane dhe në ato shqiptare dollën detaje nga deklaratat e Arbena Metajt? Pse i zëvendës kryeministri shfaqet në këtë investigim vetëm pak minuta nga një drekë që mund të ketë zgjatur për orë me radhë? Janë disa nga pikpyetjet e ngrihen në shkrimin pikpyetjet e skenarit. Intervistë llogaritur. A Meta i skenoi kamera të fshehtë me gazetarët italian. Në rubrikën e shëndetit veçohet titulli Perime dhe frutat që nuk durojnë njëra tjetrën. Duke skanuar barkodin, mund të ndiqni kulti i gjarprit tek shqiptarët dhe legjenda e Melusinës. Këto janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, struktura e posaçme antikorrupsion ka finalizuar hetimet e dosjeve korruptive të Ilir Metës. Jap se po vonohet arrestimi. Gati të plas Metamorfoza 4. Do fundosen politikan të lartë. Romeo Kara zgjidh detajet e fundit. Denoncimi aferave korruptive dhe kriminale. Juristi Romeo Karad thot se jeta e tij dhe e familjarëve është në rrezik. Ja të gjitha dëshmitë Ameta për Edi Ramën, nga pastrimi parave, takimet me trafikantët në zyrë, kriptovalutat dhe akuzat për Ergys Agasin. Gazetari italian paralajmëron se i zëvendës kryeministri tregoi vetëm majën e icebergut. Reagon sërish kryeministri shqiptar. Ekskluzive, burgose Charles McGonigal, ja çfarë po ndodh me bashkëpunëtorin e Edi Ramës, zbardhet dokumenti drejtësisë amerikane për ish agentin e FBI-s. Ekspert i njohur i ekonomisë Kujtim Hoxha, ja detajet nga ligji i ri që pritet të zgjidhë një herë mirë problemet me pensionet për personat e ish kooperativave bujqësore që nuk e ka dokumentacionin. 85% e sektorit shëndetësisë private dhe koncesione shtetërore në duart e Klodiana Lebeut, ja shkeljet e rëndat e hemodializa, nga shërbimet e pakryera të fryrja e kostove. Rama e kërkon rithemelimi të bëhet pjesë e pazarit për reformimin e drejtësisë
pas presionit të Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Grupi i Bardhit pro, Foltorja e Berishës kundër. Albin Kurti shtrin tentakulat në të gjithë Ballkanin, fiton Preshevën dhe i rrëmben Edi Ramës Erdoganin, ja si kryeministri i Kosovës po shndrohet në liderin e shqiptarve në rajon. Skandali, punojësit e fondit Besa akuzohen për mashtrim me kredit, si i përdornin të dhënat e qytetarve pa dijenin e tyre, ja si funksionon të skema e vjedhjes, e përfshirë edhe një notere. Komedia magjike, gruaja e burrit tim në teatrin Aleksandër Mojsiu të Durrësit në datat 5 dhe 6 qershor, pas startit në Vlorë me sallën plot me energji shpërthyese. Në rubrikën Komenda Analiz nga Ali Beqov, bëtoj shkrimi, politikanët e korruptuar në Shqipëri do t'japin llogari para drejtësisë dhe të sekuestrohet pasuria. Në këtë shkrim, ndër të tjera thuhet, për të arritur sukses në luftën kundër korrupsionit në Shqipëri, është e rëndësishme që gjithë palët përfshirëse, përfshirë qeverinë, shoqërinë civile, mediat dhe qytetarët të bashkohen në përpjekjet e tyre. Vetëm duke punuar së bashku dhe duke bërë përpjekje të përbashkëta, mund të përballen sfidat komplekse të korrupsionit dhe të ndërtohet një shoqëri më e drejtë dhe më integruar për të gjithë qytetarët e Shqipërisë. Nga Elmi Qazimi, bëto shkrimi një grua me dy burra, kask e mask. Aktualisht vuajm nga kriza më e rëndë, ajo e mungesës së besimit tek të gjitha qeveritë, sepse ka shumë mashtrim dhe nga do asgjë tjetër veç fondit gënjeshtar. Ka korrupsion masiv dhe degenerim moral që vetëm nuk pengohet e ndëshkohet, por shumë herë me veprim apo mosveprim të qeverisë, këto janë stimuluar gjërësisht. A ke mundësi që të fitosh zemrat e shqiptarve me masa që u ngre atyre moralin dhe u rrit besimin në të ardhmen e biznesit të tyre, e pronës të tyre, e shkollimit të fëmijëve të tyre këtu në atë dhe, në ske, lër karrigën dhe mjaft ironizove me shprehen, unë nuk jam i miri, po më të mirë se ju, se unë ju nuk keni ku të gjeni. Shkruan Elmi Qazimi në faqet e gazetës sot. Në faqen e parë të kësaj gazete vjen në shkrimi dëshmia Arben Ametaj tregon pazarin e prishur me Edi Ramën, por SPAK duhet të filloj hetimet. Ky është një shkrim nga Namir Lapardaja. Dëshmia Arben Ametaj në këtë drejtim nuk sjell asgjë të re, veç se tregon pazarin e prishur mes tij dhe Edi Ramës. Me rëndësi në këtë rast se kjo dëshmi vjen nga ish numri 2 i qeverisë, nga një bashkëpunëtor i afërt i kryeministrit dhe nga një figurë kyçe e pushtetit socialist për gjatë dy mandateve të saj. Ndaj është e rëndësishme që SPAK këto indicje t'i marrë në konsiderat dhe të filloj hetimet në Edi Ramës dhe bashkëpunëtorve të ti të ngusht, shkruan Namir Lapardaja në faqet e gazetës sot. Nga Kristaq Moçka bëtoj shkrimi Pavlo Kisi, kampion si sportist dhe trenjeri notit shqiptar. Nga Bujar Braho, në labirintin e adresave, janë titujt që bëtoj në rubrikën komente dhe analizë të gazetës sot. Në rubrikën Rajon dhe Bot, veçohen titujt, dështon sërish opozita në zgjedhjet lokale në Serbi. Partia e Vučićit merrthuajse të gjitha qytetet, si presidenti po shndrohet në Kim Jong-un serb, japse gjithnjë më shumë është e qartë se kush do jetë pasardhësi i ti. Lufta mund të përhapet për tek kufive të Ukrainës. Rusia ka një objektiv të ri në Evropë, ja ishulli që po kërkon të rrëmbej Vladimir Putin, pse ai konsiderohet si pika e dobët e NATO-s. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbajnë frymën, një luftë civile mund të shpërthejë me 11 korrik. Donald Trump shpalos planin B, ja si po përpiqet ish presidenti t'i shpëtoj burgut me çdo kusht. Momenti të vërtetës ka ardhur në Bruksel. Bashkimi Evropian po shqyrton opsionin bërthamor kundër Hungarisë. Ja plani bllokut që mund të nxjerrë jashtë loje Viktor Orbanin, janë titujt në faqen e parë të gazetës sot. Gazeta Shqiptare në faqen e parë titujt Investigimi Raj 3, opozita kërkon debat në parlament. Kryetari i grupit të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, të zbardhen lidhjet e politikës me krimin. Berisha thërret proteste enjte në orën 11, të grumbullohemi para parlamentit për të kërkuar dorëheqjen e kreut të narkoshtetit. Umbars Mali, Poli 1000, Rama, Hardhuca dhe Zhapik kanë kohën e ahengut në humbje. Reagimi për investigimin në Raj 3. Shqipërinë nëse ndalë do të më kush dhe ase në përkëm do të më askush. Siguria, arestimi i personave të shpallur në kërkim ndërkombëtar. Balla, askush nuk është mbi ligjin. Agjencia Birn, Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë, opozita konteston skualifikimin e kandidatëve në kuvend.
debati në komisioni parlamentar shtyn vendimarrjen. Nga Gentiana Sula, bëtë është krimi qamëria në dosjet e sigurimit, një hap në ndryqimin në një plage historike. Historia nuk është vetëm ajo që është shkruar në librat e historisë, por dhe ajo që kam betur në dosjet e arkivave të panjora dhe të papranuara për shumë vite. Kryetarja Autoritetit për informim mbi dokumentet e ishtë sigurimit të shtetit ka dhe një apel. Dëshiroj të iftoj të gjithë familjarët dhe të interesuarit të plëtsojnë formularet e kërkesave në IDSSH dhe të njojnë më mirë historinë e komunitetit qam për mes ledzimit të arkivit tonë dhe lidhjes të tyre dhe me arkiva familjare apo dhe me rëfimet. Kështu plotësohet mozaiku në kohë i të vërtetave historike të kësaj bashkësie, si një hap i rëndësishëm drejt njohjes dhe drejtësisë për çështjen çame. Nga Artur Ejazi, po të shkrimi moralist dhe fatalist. Të mbjellësh fatalitet përmes moralit bosh është dështim dhe jo arritje. Kjo nuk të shpije drejt pushtetit dhe fitores në zgjedhje. Politikanët e zgjuar e zgjedhin me kujdes rrugëtimin e tyre drejt pushtetit, gjithmonë kur moralin dhe fatalitetin e lënë më njanë. Në politikë, rëndësi ka stabiliteti logjik në fushat, premtime të zbatueshme dhe reale dhe kuptim të gjerë të atyre që predikon, pasi do duhet i zbatosh në praktik, shkruan Artur Ejazi në faqet e gazetës shqiptare. Një dosje nga Fatos Veliu mban titullin Vdekja e Alqi Kondit ndodhi pas ardhjes së mjekëve jugosllav. Tiranë, u masakrua me thik nga bashorti, flet nga spitali traumës Edlira Shahu. Më tha, nuk ka shpëtim për ty, sonte do të vdesësh. Zbardhe skema, mashtronin qytetarët dhe merrnin kredi në emër të tyre. Gjykata jep masat e sigurisë për katër të akuzuarit, njëri shpallet në kërkim. Ishte të përndjekurit, listë e re me emrat e 15.000 përfituesve. Dokumentet janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama Sport, Broja dhe Asani, Shqipëria ndez motorët. Kuqezin argëtohen kundër Lichtensteinit, sulmuesit rigjejnë golin bashkë me Muçin. Silvinho, test që vleti, duhet kuptuar lodhja e lojtarve. Jasiri supergol, me mentalitet fituesi edhe kundër Italisë. Armando siguron, ka pa formën, jam 100% për Europianin. Një opinion nga Neptun Bajko titullot ishte stërvitje e mirë, Muçi ti bashkohet sulmit. Blut, Dinamo rinovon me Vilën, gati firma me Ditën. Ikin 7 titular, eksod masiv të Tirana, ekipi duhet ribër. Kapiteni Malota, Egnatia si Leverkuseni, nuk ndalemi këtu. Me sfëshori, Vaznia bën goditjen e dytë, vjen Ardit Deliu. Kilje, një ëndër, Mbappe është zyrtarisht i Realit, shifrat që do të fitoj. Barazini, Gjermania ngecë në murin e Ukrajinasve. Tre luanët, Anglia bind me Bosnjën, Southgate trem grilishin. Flet legjenda nga Juventusi të Gjermani 2024, rëfet Platini, Serie A, skem, Mercato dhe staff, Milani në javën e Fonsekës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport, dhe kemi lezuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion tonë të mëngjes. Dhe tani si gjithmonë në njëftoj në numërin ton të telefonit 025 620 601 për të stilë këtu gjithka që gjukojmë të rëndësishme në këtë vështrimi në qytetarë. Por më parë doftoj regjin të transmitoj një blok informacione e shtë tjera dhe rikthejmë pastaj sërish së bashku në studion.